Të kutive të votimit në zgjedhjet e 25 prillit janë 519 kuti votimi që do të hapen dhe do të rivlerësohen. Do të lidhem me kolegun Ergys Gjençaj për të mësuar se si po ecën procesi numrimit deri tani në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ergys, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Prej mesditës ka nisur këtu në ambientet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve procesi i rënumërimit të 10% të kutive të votimit në mbar vendit, në të cilën zgjedhësit kanë votuar në 25 prill për të zgjedhur parlamentin e ri. Në ambientin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në sallën e madhe të këtij institucioni janë ngritur 8 tavolina numërimi. Në këto tavolina numërimi janë punonjësit e administratës së KQZ-s, të cilët po marrin të gjitha kutitë e votimit një për një dhe po i rinumërojnë ato nga e para. Ky proces rinumërimi bëhet për herë të parë në vend pas zgjedhjeve parlamentare, sepse pikërisht në reformën e fundit zgjedhore është përcaktuar edhe ky proces pa rinumërimi i 10% të kutive të votimit. Pra, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me vendim ka vendosur që 10% të kutive të numërimit, pra 519 kuti votimi do të rinumërohen. Por përveç këtyre 519 kutive votimit, procesit e rinumërimit do t'i nënshtrohen edhe të 32 kutit e votimit të zonës zgjedhore numër 40 në Tiranë, ku votua dhe u numërua elektronikisht. Është një proces i cili zhvillohet sipas ligjit pas konstituimit të institucionit të parlamentit. Dhe këzisoj dhe ligje, thekson, se dhe nëse do të ketë parregullsi, do të vëjen re parregullsi, këto nuk do të influencojnë në përcaktimin e partive politike në parlament, pra nuk do të preken mandatet e deputetve në parlamentin shqiptar. Procesi i rënumërimit ka si qëllim për të evidentuar faktet, për të evidentuar nëse ka pasur shkelje nga numëruesit gjatë të procesit të numërimit. Dhe nëse konstatohen shkelje, në varësi të shkeljeve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve më pas do të marrë masa ndëshkuese, duke nisur nga gjobat, apo nëse do të shihet e nevojshme, shkelje të rënda mund të kalojnë edhe organit të prokurorisë për hetime të mëtejshme. Ky është procesi i cili ka nisur sot në mesditë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe marrë në konsiderat numrin e madh të kutive të votimit që do të numërohen, pritet që procesi mund të zgjasë të paktën rreth një javë. Pola. E qartë, një javë. Faleminderit Ergys për informacionet e përcjella në studio. Faleminderit ju.